Atëherë miqtë i NTV-s, ne jemi këtu me një kompozitor, kantautor, këngëtar i cili bën si më në Fergis tani, po bën si ku po pi kafe. Kledi Balerin, Shahid, që asë jam unë. Në montaj do shtoj mullurimat. Një të zihemi këtu me Kledi Balerin. Okay. Bide vetë. Si e? Mirë? Mirë, mirë. Jam pak me grip, që po. Ok, se arru në më shfaze, janë gjithë ndryshimi që ditë që një temperaturë. Mirë, përgjithë jam. Shumë shumë mirë. Ti si e? A bëhë një intervistë? Po, po, t'lutëm. Që është kjo? Kjo është ujë, po duke qënë se shumë interesant ishte glonë e fundit edhe më kam dhënë kaq, nuk është se është me një alkohol apo mos kë një tani se tjetë unë e kam qef të kodën, diqa fa. Këti, të bëjtë sa pytje unë njerë, pasaj fillodhi me intervjisën tënde? Cike, cike koha. Ke? Po. Okay. Tani, çdo artist, po themi, vendos të bëj një vepër artistike, vendos të prodhoj diçka, vendos që kjo është fytyra ime përballë publikut, apo jo. Picasso, tjetri bën piktur, njëri bën këtë, ti bën muzikë, ti bën këngë, okay? Vjetë re në botën tënde artistike, në botën tënde në disa prej këngëve që ka një, po themi, një lloj ndikimi familjar. Familjes, të asaj të bërthamës të bukur të familjes. Sa ka ndikuar kjo familje për të krijuar, për të bërë ky që je, edhe a ka qenë ndonjëherë pengesë, duke qenë se familjet përgjithsisht janë më të prirura që të qëndrojnë afër që fëmijët i shohin drejt, po themi, biznesit, drejt arkitekturës, është 80% e mamave, dhe pastaj ka ekonomike dhe gjëra të tjera. Është interesante kjo pyetje se për vetë faktin që prindrit zakonisht janë ato që bëhen shkas për ecurinë e fëmijëve apo mendojnë për mirë. Po, gjithmonë mendojnë për mirë, po ndoshta për mendimin tim ne nuk jemi vend shumë i lirë dhe disa raste mendoj që prindrit ndërhyjn te fëmijët në Shqipëri më shumë se sa duhet. Prindrit e mi kanë ndërhyrë vetëm momentin që unë isha 6 vjeç dhe që më futën në shkollë. Për piano, pasi kishim pa aftësitë mia, kisha rënë baterisë ato gjëra të vogla kështu. I bija sa herë që hashim bukë tot mami, do merrje pironin ose lugën kështu. Kërkoj edhe garushtën për për gran kas. Dhe aty ka qenë ndikimi atyre. Më vonë unë jam marrë edhe me futboll. Gjithë çunat unë kam pas qejf shumë sporte. Po. Për qendet lozja futboll dhe nuk kisha qejf studioja se ndërkohë që isha për piano do studioja nga 4-5 orë shumë, e kupton për një fëmijë. Dhe këto e gjithmonë gjërat më të lehta, kupton futbollin e derisa erdhi një moment ku detyrova që ta lë sportin për të vazhduar pianon. Dhe ndikimi e tyre ka qenë shumë i fortë, sidomos i mamit. Këmbgulja për që unë vazhdoja muzikën, sepse... Dhe më fond pasaj i mora gjërat për si për vetë. Dhe... Fillova të frymëzohem, jam ky që jam sot. Dhe familja ka pasur ndikim shumë të madh unë në disa momente të vështira që unë i kalova. Dhe më thënë ka qenë ajo periudha e vetme ku unë u inspirova nga momentet e vështira që pata. Te këngët që kam shkruar 3 ose 4 rresht, kam pasur një lloj muze të gjitha ato, kam pasur një lloj frymëzimi. E jo, pastaj më përpara kanë qenë këngë normale, frymëzime të adoleshencës, frymëzime të dashurisë apo të lidhjeve që kemi që kalojmë. Ka qartë. Po, po themi, u evolove, arrite ky që je sot. Dhe po themi, ti je në një moment karrierën tënde, normalisht ti ke akoma nevojë që të zhvillohesh, që të shpërthesh, etj. Ti ke nevojë edhe për një profil në Wikipedia, sepse nuk ke. Njerëzit duhet të informohen për ty. E kam. Ku ke më? E kam. E kam një të voskël. Nuk e di. Do të thotë që më gabim. E kam një, po është dy fjali. Ah, mirë. Është dy fjali, datë njëri më kam thonë 54. Ah, mirë, rregull, që ke më shumë papisim. Në rregull. Po jam i mortull. Jam shumë rregull. Ti, po themi, ke arritur në karrierën artistike, je ngritur pa diskutim dhe ke një kontratë me 3 Dots edhe me Flor Mumajesin. Si ka ndikuar ky ndryshim në jetën tënde, në karrierën tënde, qoftë nga ana profesionale, qoftë nga ana personale, po themi. Kontakt me ta profesionist. Po. Kontrata unë dua të jem pak shumë preciz te kjo, sepse nuk kemi një kontratë formale, po kemi një kontratë shoqërore, miqësore, vllazërore, shpirtërore, frymëzuese. Pa, sidomos kjo është më rëndësishme, frymëzimi, e kupton, atmosfera që ne kemi me njëri tjetrin këtu, bën që të më njënjohet atë ta, pish! Oke? Lapsus. Jo, mësë ishte lapsus. Njerëz jemi. Dhe kjo është ajo që në mban gjallë, kupton? Unë shkoj të Fiori, kërë nevojë për diçka, i vjen të unë, japi mendim njëri tjetrit, dhe atmosfera shumë e mirë. Pastaj,
kur vjen momenti për të shkruar muzikë, çdo njeri e ka brenda vetes atë. Mjafton, po un jam gjithmonë kundra punuarit vetëm. Mm-hmm. Nuk sjell asnjë benefit. Domethënë, nga 1-shi deri te 10-ta, ty maksimumi mund të shkoj deri te 2-shi apo te 3-shi. Nëse ti bashkëpunon me njerëz të cilët ndihesh mirë, mund të shkosh edhe më larg akoma. Plus un jam person që kërkoj shumë nga vetja, asnjëherë nuk naqem. Çdo gjë që kalojm duket sikur, okay, kjo s'bën, ka pas nevojë për këtë, për atë. Në fund fund çdo artist duhet jetë. Po, sigurisht. Sa po përmendesh parë në fakt që disa nga këngët tua, po themi pak më të hershme, pak më të reja kanë qenë bazuara tek dashuria. Flet ti goxha për dashurinë. Ke qenë dashurinë? Tash Gjona në vogël. Tani për të qenë pjesë të dashurisë, duhet dishit që ka dashuria, thot populli. Duhet marrësh vetë çka. A ekziston ndonjë muzë e cila t'inspiron për të shkruar për dashurinë apo thjesht po themi ke disa shoqka? Ato që unë nuk i shpreh me fjalë. Ja tregoj me kështu, me muzikë, po ato nuk i marrin vesh, e kupton? Okej. Ti shohin atë në fund. Ti merr ato që duhet? Unë marr ato që duhet, i jap ato që duhet. Okej, kjo do të parë vite të 10 vjeç si bisedë. Po, jo më ose si është aq. Por për sa i përket po themi bashkëpunimeve gjithmonë tek bota muzikore. Të ndodh ndonjëherë që po themi të shkeli dikush tek drasa e kalbët me ty. Domthonë, sensin ty të pëlqen bashkëpunimi. Të ka ndodhur e para, pyetja e parë është të ka ndodhur apo thjesht mundohesh që të jesh i edukuar për të shmangur apo nuk e di, si reagon bashkëpunimi? Tani sqarojmë diçka, bashkëpunimi për të bërë një këngë apo bashkëpunimi për të kënduar dhe unë? Për të kënduar. Edhe për të bërë, po më thuaj të dy. Po. Unë në fakt shuhem për çik të pjesën e edukatës së tepruar, e kupton? Ndoshta nuk i them gjërat edhe aq thosha duhen, po gjej mënyrat e duhura për t'i anashkaluar apo dhe një nga gjërat më të këqija që kam, që kam filluar të bëj është që nuk hap telefonin apo nuk përgjigjem, e kupton? Po tregojmë shumë sinqertë. Ky është një nga problemet kryesore. Nuk është se kam pasur raste të tilla me shumicë. Po, 2-3 gjëra që mund të kenë qenë, kam ditur si ti anashkaloj dhe kaq. Me të tjerat, jam dirë shumë komode dhe kam punuar me kënaqësinë më të madhe. Vjetër e një tendencë në përbot, po themi që kanë të autorët, kompozitorët, këngëtarët vetë, po të asim tipi Jay-Z, kryon një produkt, kryon një produkt dhe cilin ja derivon, ja delegon, po themi Beyoncé apo Rihanna-s. Dhe vjetër e këtë tendencë vazhdimisht në kompozitorët ndryshëm, cilët nuk është se i mbajnë produktet më për vete, por thonë kjo këngë është e përshtatshme për filan fistek. Ky Jay-Z na vdi që me Beyoncé me Rihanna. Na çmeni me këto të dy. Tani, ti ke vetëm një, po themi. Që është? Vesa po vdima. Aktualisht, normalisht ti do i hapësh tentakulat, po themi, do... Po sigurisht, unë kam punuar më përpara, nuk e di sa info ke, po... Kam bërë kam diçka. Momentin që unë gjej, unë s'kam një fotografi se nuk gjeta gjë tek Wikipedia. Shumë keq. Kush merret me këtë Wikipedia një herë ta marr vetë? Nuk e di çka ke shkruar ti. Ti do të bëj të themi atë. Ke shkruar Kludi Buhuti. Luda Buhata. Okej. Lindur rritur në Afrikë. Jo. Unë kam pas punuar më përpara me Vedatin shumë. Okej. Domethënë, unë kam nisur. Shef jamë keqim për mua? Unë kam nisur me Vedatin dhe Vedati kam bërë 7-8 këngë. Okej. Më vonë me Samantën, Samantës i kam bërë 5-6 këngë, plus kam dhe një bashkëpunim me të, më jetoj që është. Dhe më vonë, do me thonë, me Vedatin unë kam njësur të kompozoj. Atëherë jo si profesionist, po si një djalë që kishtë talent dhe kupton dhe bëndë një këngë të këtuk, takuar më rësësish me Vedatin. Dhe aty njësi rruga, po në atë moment unë fillova të bashkëpunoj me shumë këngëtarë tjerë, cilët edhe vinin kërkosh, në kishtë dëgju këngët, dhe një nga këto ishte edhe Besa, po me Besën duhet të veqoj sepse kemi një kimi të mershme, në bashkëpunim, të mershme. Që momentin e parë që Besa ka ardhë, më ka kërkuar këngën, e lama të këngën që po bënim, edhe fillum të kompozoshim tjera. Jo, po këshu dhe më çudit fakti që Besa ka një artist look shumë të madh brenda vetes, shumë të çuditshëm. Jemi ndjerë shumë komod. Dhe duhet të theksoj diçka që mendoj që mund të bëjmë akoma më mirë me Besën. Bëjmë gjëra më të bukura kur improvisojmë dhe kur jemi në studio, sesa ajo që nxjerrim. Mendoj unë. Se kam qenë tim pak i sinqert, nuk dua të them vetes bravo sa e bukur kjo apo.
Ky është mendimi. Pastaj do të bashkëpunoj, kam edhe projekte tjera tani që do të nxjerr me këngëtar të ndryshëm. Atë është shumë shumë bukur. Unë të uroj shumë shumë fat në karrierën tënde në vazhdim, sepse po themi kështu është ajo shprehja e popullit që dita e mirë duket që në pikë mëngjesit. Po dielli duket që në sabah. Ti që 6 vjeç, që 6 vjeç me le familje pa pjata pa gjëra, por gjithsesi po themi që ja dole mbanë dhe do vazhdosh të dalësh. Mbanë dhe të uroj shumë suksese. Faleminderit që ishe. Faleminderit. Faleminderit.